Zgjuar fitore së parë në pranverë duke rritur gjasat për largim nga zona e rrezikut. Gjilanasit në poshtë në Drenicën 1-0 në një ndeshje që kaloi në hijen e ndërimeve që u bën për gazetarin Petrit Sherifi, i cili humbi jetën të shtunën në një aksident trafiku në Gjilan. Futbolistët e të dyja skuadrave gjatë defilimit të tyre me lulën e dorë janë drejtuar pjesës qendrore të tribunave ku ishte rezervuar vendi në ndërim të Petrit Sherifit. Pastaj, të gjithë me një minut heshtje respektojnë gazetarin 23 vjeçar i cili në moshtër e unda nga ne. Me që trajneri Gjilanit, Salah Sherifi, ishte i afërt me familjen e të ndjerit, vendasit e udhëzoi në këtë ndeshje Sadullah Ajeti. Të parët rrezikojnë mysafirët përmes Dajakut, i cili teston i pari portierin Maloku. Në skajin tjetër kundër përgjigjet Sermaxha, i cili megjithatë ishte në një pozitë të vështirë. Në minutën e 18, Sermaxha i provon me një goditje të fort, por mbeten shifrat e pandryshuara. Në anën tjetër, në minutën e 29, Semir Zeneli gjendet defasisht në mundësi të mirë, të cërën nuk e shfrytëzon. Krejtësisht në përfundim të pjesë lojës së parë, vije edhe qasti i kthimit pozitiv në lojën e Gjilanasve. 2 minuta para përfundimit të kësaj pjesë loje, Ramushi gjen për mrekulli Bunjamin Shabanin, i cili realizon në portën e Avdyrit. Pak qaste pas golit, Sermaxha i provon të zënë befasia Avdyrin përmes kësaj goditje, por nuk pati sukses. Mbyllet me përsi minimale të Gjilanit pjesëloja e parë. Në pjesën e dytë, Gjilani vazhdoi iniciativën duke varguar disa raste të 100%, por shumica prej tyre i takuan sulmuesit Ismet Ramushi, i cili nuk ishte në ditën e tij më të mirë. Në minutën e 60, një mos perceptim i mirë i quajtjes së Sermaxhait për pak sa nuk e befason Avdyrin. Ismet Ramushi pati edhe dy mundësi të arta për të realizuar, fillimisht në minutën e 61. E pastaj në minutën e 68, Ramushi huq mundësin për të bërë më bindëse fitoren e Gjilanit. E krejt në fund, Ramushi huq edhe një rast tjetër. Në fund me Duart Roketi u krejt fitoria pare Gjilanasve në pranverë, dresa Drenica në dyjavët e para të këtij stinori mbetet pas një pikë. Ka qenë një lojë shumë e vështirë, duke ditur që të dy ekipet kanë qenë në pozitën e poshme, duke ditur edhe Drenica që është e përforcuar, edhe me një trener shumë cilësor, ne i hyrim kësaj loje me një qasje shumë serioze dhe besoj që me plot merita arritëm të fitojmë. Edhe patëm rastet e tona, Drenicës ju dyshëroj suksesin të armën, neve na mbetet të vazhdojmë më tutje.